Rudina Hajdari reagon e revoltuar për sulmin ndaj Berishës, mua më djeg më shumë se të tjerët, ju tregoj arsyen pse. Ish deputetja Rudina Hajdari ka donuar sulmin ndaj kryetarit të Partisë Demokratike Sali Berisha, i cili u qëllua dje me grusht nga një iri gjatë protestës opozitës. Ajo u shpres se gjithçka ishte një akt i turpshëm dhe barbar dhe se kjo ngjarje mund të kishte pasur pasoja edhe më të rënda. Dhuna në të gjitha format është e papranueshme, mua më djeg më shumë se sa të tjerët, pasi e di shumë mirë se si mund të jenë pasojat më shumë se kaq. Vërtet, duhet jemi të kujdesshëm dhe vigjilent, duke nisur nga kryeministri apo kryetarja e kuvendit. Duhet jemi etik dhe nuk duhet të inkurajojmë dhunë ndaj qytetarëve shqiptar. Nuk besoj se kjo ishte rastësi. Mendoj se mënyra se si agresori u drejtua Berishës në turm me atë forcë ishte inskenuar. Nuk ishte diçka që e ka bërë nga vetja e tij. Ishte një moment që mua më duk se ai ishte aty për atë synim. Ishte pranë ngjarjes. I vetmi njeri që kishte interes për këtë ngjarje ishte Majoranca dhe Dirama. Samit ishte një event jashtëzakonshëm jo për Amën, por për shqiptarët. Ka patur shumë teori konspirative për këtë protest nga pala tjetër. Ne se cënuam perimetrin e sigurisë. Kjo tregon qartë qëllimin e protestës. Kam qenë aty dhe jam afruar pranë sapo ishte qelluar Berisha. Ishte një situatë rënqese që mund të kishte pasur tensione më të mëdha. Ishte vetë Berisha që qetësoi turmën, ishte guximi i tij, qetësia e tij. Fakti që eci përpara drejt foltores në podium, ku doli për t'i komunikuar protestuesve se ishte në gjendje të mirë shëndetësore. Nga ajo goditje fort mund të kishte tronditje fizike, por i mblodhi të gjitha forcat. Por mendoj se opozita mori kurajo totale nga ai, pasi ishte moment i vështirë për të gjithë. Të mendosh që këtë ngjarje ka inskenuar Berisha që të qelloi veten e tij është absurde. Në momentin kur u bë goditja isha në protest, kur doli ajo letër. Vërtetim mjekësor, që agresori kishte të meta mendore, mu duk totalisht një gjest isur, që nga letrat e ngjarjet më pas nuk e kanë trajtuar këtë ngjarje me seriozitetin e duhur.